E transparencës. Por e bërë qëllimisht kështu sepse një grabitje e tillë e pasurisë publike për interesa private, marrja e pronës qytetarë jo thjesht Durrësit, por të Republikës Shqipërisë, porti strategjik i Durrësit, dhe dhënja për interesa përfitimi individësh privat, nën petkun e investitorëve strategjik, por në fakt me kompani offshore të cilën që pas tyre qëndrojnë interesat e pushtetarëve. Pikërisht këtë, siç e kishim premtuar, ne e godasim në gjykatën kushtetuese. Shpresojmë që gjykata kushtetuese do të qëndrojë në nivelin e asaj që pritet prej saj nga opinioni publik dhe nga edhe bëj detyrën e saj që është zbatimi kushtetues, të mbrojë interesin publik dhe jo të jetë në mbrojtje të interesave private kryeministrit dhe individëve që qëndrojnë pas tij. Dhe bashkë, kush janë këto pushtetarë që sipas jush janë pas krahëve të kësaj kompanie? Janë shumë e thjeshtë. Transformimi dhe degradimi, madje degenerimi i kësaj mënyre qeverisje nga një ekonomi, nga një shtet i cili bazon tek bazohet tek transparenca, tek gara, tek konkurenca. Shkuarja tek dhënja me koncensione individësh, kompanish, pa marë parasysh fare, jo vetëm kërkesën e kushtetutës apo të ligjit shqiptar, që t'jenë të gjithë për barabartë, për para ligjit, e edhe për para mundësive ekonomike, po dhe detyrimin e Shqipëris në kuadrin e MSA-s që ta ketë këtë të hapur edhe për kompanit europiane, këtë mund t'a bëjë vetëm një individi cili ka centralizuar të gjitha pushtetet në fyrje, të gjitha parimet ndarjes pushteteve, Edi Rama. Pra e gjitha është histori që bazohet tek Edi Rama. Çdo gjë tjetër është aksesor i kësaj. Ne godasim këtë në interes të qytetarëve shqiptarë. Porti i Durrësit është një aset strategjik i gjithë shqiptarëve. Në aspektin ekonomik, po dhe në aspektin e sigurisë. Porti i Durrësit është atje, ka qenë atje si themel për një qytet 3000 vjeçar, nuk mund t'i merret qytetarëve, nuk mund t'i merret qytetarëve të Shqipërisë, përjedhoi, ne do ta bëjmë këtë betejë deri në fund sepse nuk mundet që mega afera më e madhe korruptive, pra edhe një porti i Durrësit si mega afera më e madhe korruptive të jetë simboli i mënyrës së Shqipërisë. Partia Demokratike këtë nuk do të. Faleminderit.